Përshëndetje miq. Jemi sot së bashku në Natyrë të Hapur për t'ju ardhur në ndihmë në lidhje me argumentet që lidhen me arkitekturën. Sigurisht që flasësh për arkitekturën, tema është shumë e gjerë. Ne jemi munduar që her pas here të vim pranë jush me këshilla dhe me tema të cilat janë konkrete, të cilat ju interesojnë dhe ju vinë në ndihmë mbi të gjitha. Jemi duke pirë një çaj dhe një kafe me mikeshën tonë Frida Dibra, me të cilën sot do të mundohemi të hymë brënda ambienteve. E kemi lënë pas arkitekturën urbane, ndryshimet e qyteteve, nocionet të rëndësishme këto, dhe sot do të hymë brënda shtëpisë. Apo jo, Frida? Përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt, kemi vendosur bashkarisht për të qenë më afër njerëzve me këshilla që lidhen me ambientet e brëndshme. Apo jo? Po, dhe më konkretisht, preferuam që të sillnim trendet e momentit ose trendet e 2017-s për në arredimin e ambienteve të brëndshme të shtëpive të banimit, qofshin këto apartamente apo vila, mund të jenë shtëpi të reja, të sapo marra dhe që njerëzit mund të jenë përpara dilemave se si do t'i mobilojnë, ose mund të jenë dhe shtëpi ekzistuese dhe dëshira për të ndryshuar apo për të bërë një rinovim, qoftë ky i pjesëm apo dhe total, që çon atë nevojën për të ditur drejt kujt të orientohen, në çfarë stili, në çfarë elementesh, çfarë të përdorin, çfarë të mos përdorin ose nga çfarë të kenë kujdes që mos gabojnë. Gjërat e tilla që mendoj mund të hyjnë në punë. Frida, mendoj që ta nisim me gjërat e bukura. Pra, çfarë elementesh duhet ketë parasysh një individ ose një familje ose një grup personash që të jenë në trend për sa i përket kohës që jemi dhe vitit që jemi? Pa. Cilat janë elementet pozitiv që duhet pasur parasysh në arkitekturë? Në fakt, trendi ose gati si moda, sepse dhe arkitektura duke qenë goxhe lidhur me artin, lëviz ka dhe ajo pak si gjëre në mod ose jo në mod. Trendet e tilla të cilat në fakt përcaktohen shumë edhe nga ajo që nevojat aktuale të njerëzve, do më thënë, njerëzit e përcaktojnë vetë atë trendin që do jetë i ardhshmi, në qoftë se janë lodhur me diçka, kërkojnë diçka ndoshta komplet ndryshe nga ajo që kanë patur, ose në qoftë se kanë gjetur disa defekte, disa problemet e diçka që kanë patur, kërkojnë ta përmirësojnë atë që mund të kenë. Shpeshherë biles ka tendenca të rikthimit në të kaluar, në rimarjen e disa trendeve të shkuara, ndoshta jo të harruara, por të lëna mbazdore, dhe rikthimin e tyre në kushtet aktuale, në nevojat dhe me kulturën aktuale që kanë. Pra më në kohë. Nivelin që ato kanë dhe duke u përshtatur pra me situatën reale bashkohore. Dhe trendet aktualisht do më thënë vazhdon të ngelet në, po themi, kërsi kërkes e kohës dhe në mod përdorimi i terakotës. Një material kë në fakt shumë familjar për njeri, unë shumë ingrot, kuptohet për të arrisjell në kohë, jo në stilin ndoshta rustik të përdorimit të ti, është një rënduar, dhe jo thjesht si në kornizat, kolonave apo të muraturave, por ose të ndonjë xhak, por mund të risillet një faqe për shembull muratura e veshur komplet në terrakot, pra si tip sfondi i situatave të tilla, sjellin ambiente më të ngrohta dhe shumë komode për njerin. Përdorimi i terrakotës preferohet të lihet në atë trajtën e vet pak të ashpër, pra sa më natyrale në dukje, dhe shpeshherë kombinon dhe me një stil pak industrial në ambientin e brendshëm, pra kombinim edhe pak i detajeve të hekurit, hekurit të punuar, domethënë të vogla, kuptohet, ose të stilizuara mirë, po, që të rrinë mirë me, dhe komod me njerëzit. Pra, besa po kuptoj, bëhet fjala për të ruajtur naturalitetin e materialit të terakotës, pa e prekur me shkëlqim të tepër ose me veshje ose ndryshim ngjyre. Po. Kjo është një ndër tendencat.
Gjithashtu tendencë është në përdorimi i materialit të tapës, i cili nuk është se s'kishte hyrë vitet e fundit në interiere, por vazhdon të jetë një kërkesë përsëri e kohës. Preferohet akoma. Preferohet, ky material preferohet të përdoret jo vetëm në veshje të muraturave të brendshme, faqeve të murit po themi, por edhe në mobilje të ndryshme, në detajet të tila, biles në disa raste dhe në dysheme. Përdorimi i këti materiali në veshjet e mureve të brëndshme, sjell përveç faktit që është një materiali ngrot, për vetë atributin e ti, i le gjithashtu, sjell edhe një mbrojtje akustike të izolim, izolim akustik të mirë për ambientet, sidomos në hapësirat pak të mëdha, të larta, është goxhej preferuar. Ndërkohë mund përdoret edhe në ndonjë ambient zyre që mund të shërbejë edhe për të vënë ato shënimet e për të memorien e punëve të agjendës ose ka rast edhe në për kuzhina, edhe në faqe muri kuzhine Anvisa për të shënuar, vendosur, po, pra e kthen një çik më ambientin më praktik, po. Mund përdoret pastaj në detajet e tjera të mobilimit, tip për shembull në tavolina, mesi, po themi, në kuzhinë dhe kuzhina, veshja e kuzhinës mund të përdoret ky material. Disa mund ta kemi futur edhe në dysheme. Kuptohet këto duhet të jenë tipa që nuk e kanë shumë problem dëmtimin e dyshemes dhe tipa pak praktik, por që preferojnë atë butësinë e këtij materiali, atë komoditetin e ti dhe shpesh mund tjetë ndoshta pak më i preferuar në ndonjë dhomë gjumi, dhomë gjumi kalamajsh dhe dhomë të tjilë. Është dhe në fakt i shëndetshëm si materiali për shkputën e këmbës, gjithë do flasim për dyshemen dhe të ecurin. Ka një farë po, që të bënë dhe më komod dhe qëndrimin në ambient. Po. Element tjetër, elemente të tjera që vazhdojnë ndoshta sepse nuk është se janë elemente të papara, po themi. Pra janë elemente që janë futur në interiere dhe ndërkohë vazhdojnë të jenë trendi i vitit që po vjen, pra që po afron, është në dhomat e gjumit, koka e krevatit preferohet përsëri të jetë e veshur ose e veshur me veshje me tekstil, po themi, me material, material të butë, do të thënë cope, stofi, do të thënë ose dhe lëkure, po të jetë një lëkure butë dhe ngrohtë për syrin dhe për trupin e përndjeshmërinë e njeriut. Jo, ato lëkurat e shkëlqyeshme, ndoshta ato më porozet, nëse e them mirë. Keni varet dhe nga stili që do përdoret në interier, domethënë, edhe nga preferencat personale, se ndoshta ato të shkëlqyeshme në diçka më me klas, në stil pak më neoklasik e kështu dhe mund të gjenë vend. Ndërkohë këto nuk, domethënë, kanë përjashtuar deri diku atë përdorimin e kokave të krevatit me dru, po, materiale më të forta që nganjëherë nuk është se janë estetike, po dhe nuk janë dhe shumë praktike. Kurse kjo sikur e bën pak më të ngrohtë atë ambientin e dhomës së gjumit. Besoj preferon edhe me atë mbushjen. Po, patje, po. Domethënë si nuk e di fjalën e saktë shqip si mund ta themi, domethënë. Si as to këtu mbënjë të mbushur. Në botë të mbushur to. Një gjë e tillë, e detaj tjetër që vazhdon të qëndrojë kohë, më dhe të pëlqejë, të preferohet në to trendin e këtij viti që po vjen, është elementi i kristalit, po themi, përdorimit të tij në transparencë, po, në detaje të ndryshme. Për shembull, abazhur me gjam me elemente, po, me elemente që të rikujtojnë bijut, po themi, gjërat e tila, pra që e bëjnë pak më si më të ngrot, pak më interesant ambientin, fusin pra dhe këtë detajin, është si të vesh me biju dhe ambientin e brëndshëm pak a shumë, si më tënë, si që zbukuron. Si kur ishtohet edhe vlera, le të themi, një veshje me bijuderin për kacë, edhe ambientin e sojnë. Po, ose për shumë kjo detaj i transparentës, pra i përdorimit të elementit të letë në pamje, po themi, është futur edhe me elementet e tjera të arredimit në karrige, në tavolina, dhe më thënë, vazhdon të qëndrojë mirë, dhe më thënë, dhe të jeti preferuar si
zgjedhje, domethënë, për është lehtësuar, është lehtë për syrin në sapo kuptoj. Për të lehtësuar atë pamjen. Ndërkohë që në ambient preferohet përveç se të lehtësosh me këto, pastaj ndërkohë të vjen natyrshëm dhe dëshira të kesh diçka që të jetë pak më një më seks, më po themi një tip më tërhecëse, më atraktive e vëmendjes në ambient dhe duke përdorur ngjyra të errta, të thella. Dhe këto, domethënë preferenca do ishte të përdoren në elemente të caktuara të interierit. Po themi në një mobilje, në një koltuk ose në një divan komplet për shembull që të jetë me një ngjyrë të errët që mos dominoj shumë ambientin. Pikërisht. Pra ambienti të jetë komod dhe i qetë, por të mos mungojnë edhe këto detaje me ngjyra të thella, të errta. E preferuar do jetë shumë dhe jeshilja e errët, që është një ngjyrë në fakt edhe tonet e jeshilës, po edhe jeshilja e errët që është një ngjyrë në fakt dhe e dashur për njeriu, për syrin e njeriu, duke qenë se futet gjithashtu në ngjyrat e natyrës. Dhe një element që është gjithmonë i familiarizuar me këto ngjyra dhe rri mirë. Pa, pra, shikoj që këto detaje që në dukje janë thjesht disa element vendosur asi që duhet dhe të zgjedhur asi që duhet e afrojnë njëri më te për me ambientin ku jeton. Pa tjetër, dhe të ndihet komod dhe zakonisht fakt njëri ka tendencën që kur lodhet nga diçka, kërkon diçka krejt të kundër dhe pëthimi, ose ndoshta mund kërkoj të përmirësoj atë që ka. Tjetër gjë për shumë bashkohor sot është teknologjia në jetën tonë. Nga do telefoni, kompjuter, televizor, kompjuter, puna jonë në pjesën më të madhe është e kompjuterizuar dhe në për kompjuter, dhe duke u kthyer në një situatë pak të lodhshme kjo situatë përdorimi i teknologjisë, pa përmendur këtu të mirat e saj, sill nevojën për shembull që njeriu kur shkon në shtëpi të ketë edhe ca kënde pak më të qeta, pak më intime, domethënë dhe preferohet që shtëpia të mos jetë më me vetëm ato pjesët standarde, domatitës, koltuqet me një televizor, o gjeku dhune dhe studio, gjërat në standarde, po të ketë dhe një këndë ku mund të rjetë rrë dhe pa televizor. Do më zënë, këndë më intime, dhe në fakt që është si pjesë e bashkimit, fakt familje, linë nevoja që në shpi njëri të gjeje dhe kënde pak të televizor. Do më zënë, duke qënë se jemi në pjesën më të madhë kohës të lodhur nga këto televizora, kompjutera, kështu që preferohet dhe futja e këtyre elementeve në arredimin e shtëpive. Këto qoshe të rehatshme le të quajmë kështu, ëh, që mund të gjendet ndoshta edhe në një apartament. Nuk është të thënë të kesh patjetër vilë që të realizosh gjithë ato kërkesat dhe nevojat e tua, por edhe në një apartament të mund të gjendet afër një dritare, një hapësirë, po. Një kënd pak më i qetë, me një abazhur, nuk e di unë, nuk kesh një bibliotekë vogël apo një kënd leximi minimalist, po, ose diçka edhe për të pirë një gotë verë me shishe verë. Në një gjë mund të organizojnë gjëra të tilla që të krijojnë një lloj relaksi në shtëpi. Në fakt më pëlqen Frida që sot po flasim duke u bazuar tek elementa, sepse shpeshherë janë detaje shumë vogla që bëjnë një diferencë të madhe. Sepse shpeshherë jemi mësuar që të flasim për interierin ose për zgjedhjet e kësaj natyre, por gjithsesi flasim në stile standarde. Kjo stil ka këto tipare, ndërkohë që njerëzit kanë detaje më të sofistikuara po në ato çfarë duan dhe çfarë nuk duan. Ka elemente të cilat duhet i shmangin për të mos rënë ato bataqet e përhershme. Po, normalisht ka, do më thënë janë këto që po diskutojmë ca element që mund t'jenë përdorë, po që sot ndjemi të lodhur. Në është mangur. Duke filluar që nga këto aksesorët e mobilimit që mund t'jenë me materiale të bakrit, të florinta, pak të rënduara, një tip vazo, një gjëtë, këto janë pak të dala nga koha ose nga kërkesat e kohës. Shifet që ka dhe rënje në kërkesat e tregut për to, flas në botë, nuk flitet vetëm në tregun shqiptar, sepse se cili treg pastaj ka specifikat e veta, po është e mira internetit ndoshta që i ka, nuk është se po e unifikon botën, po që të sjell modën e fundit, se cili vend ajornohet dhe shofim shumë shpejt, trendet më të fundit që mund t'jenë në Evropë, shofim dhe vendin tonë. I kemi është fakt për gjithë, domethënë kjo. Kështë zhvillim teknologjik.
Tjetër detaj është gjithashtu eksesor primer meri, që nuk preferohen më, sa do që mund t'jenë të punuar mirë dhe zetëm, nuk preferohen shumë në tregë dhe të futen në për interiere. Përdorimi i ose zgjidhja funksionale e hapësirave të hapurat ku t'jenë bashk disa zonat, si me thënë, një funksionit të ndryshme, dhoma e ditës, bashk me gatimin, ose ku t'jenë bashk me ngrënjen, holli i hyrjes, këto lloj, po themi open space, si me thënë, hapësirat jetesës të hapura, janë konsumuar, njeri është lodhur me të, në fakt dhe ka gjetur defekte në to, pra nuk është se si shim kanë qenë një periudhë kohë trend, pra ideja për të qenë më të lirë, më të hapur, po ndërkohë fakti që disa ambiente kanë funksione të caktuara dhe i bërën des ambientit tjetë siç mund të jetë kuzhina, gatimi për shembull. Dhe në një sojourn, në dhomë dite, në fakt të ndjesh aromat e gatimit. Këto janë disa detaje që njerëzit po lodhen, domethënë dhe nuk po i preferojnë më këto lloj organizime hapësirat. Ose të kalosh nga dhoma e ndenjës ose gatimit për të shkuar tek dhoma e zona e gjumit. Po, dhe kjo, nga njëherë këto mund t'jenë dhe të kondicionuara dhe nga hapësira nga si përfaqe, por realisht për shumë ka disa lloj problemesh që këto shumë funksione bashkë nuk preferohen shumë. Në fakt një arkitekt i mirë besoj që gjen ato hiletet në sipërfaqe të vogla të organizojë hapësirën siç duhet. Normalisht aty bëhet edhe diferenca në fakt. Një arkitekt i mirë dhe jo të mirë. Aty bëhet diferenca, domethënë që të jepen zgjidhje sepse asnjëherë nuk është se hapësirat që kemi ose mundësit që kemi janë perfekcion dhe të ne japin mundësit që t'i zgjidhim aq kollaj gjitha nevojat tona, për qoftë për funksion të mirë, qoftë për zgjidhje ekonomike të mirë, qoftë dhe për zgjidhje estetike të mirë. Kështu që prandaj njerëzit marrin arkitektin që pikërisht të bashkojnë të tre këto elemente dhe të japin atë zgjidhjen më të mirë. Do hapësirat e organizimi i hapur, në fakt i hapësirave ka si dhe probleme dhe për ngrojen, të më thëmë. Ngroja e këtyre ambienteve. Ti futesh në hall direkt, pastaj në dhomë dite e i hapur direkt, dhe ka më probleme, pra dhe gjithë këto probleme kanë sjellë sot nevojën në ndarje së këtyre ambienteve që në fakt nuk kanë shumë lidhje funksionet ose dëmtojnë funksionin në njëri tjetrit, kjo është ideja. Këto janë elementet kryesore të cilat mund të klasifikohem si jo të preferuar, apo jo? Pa, gjithashtu ka edhe në një detaj tjetër të dekorit, për shumë që sot po lodhen pak njerëzit, për shumë përdorimi në disa interiere shohim të stampuara tekste, fjalësh e kështu. Mund të krijohet ide, janë interesant sepse janë përdorur në fakt vitet e fundit goxha, por vjen një moment sot ne jemi lodhur pak sepse të njëjtat shprehje i shohim edhe i lexojmë kudo se pak a shumë ato përdoren, kështu që po hiqet pak dorë, avash avash trendi momenti është që të hiqet pak dorë nga përdorimi i këtyre shprehjeve kështu standard. Dhe të ekspozuara në ambient, ë? Po, sepse këto zakonisht janë përdorur për dekoru ambientin, po ndërkohë thuhen pak a shumë të njëjta gjëra, domethënë janë bërë pak si shumë të para, mund të themi. Pra, është konsumuar se është keq, ose por është parë si shumë si element. Kështu që po preferohet ka një farë tendencë të largohemi këti detaj dekorimi, po themi. Po elementet të natyrës, mund të përdorin apo nuk përsëris preferohen? Elementet, dhe më thënë, shohim që ka shpesh më ketë tendenca të disa arkitektëve në përdorimin e stampimeve ose muraturave ose imazheve të me natyrë, me pemë, me gjelbrim. Si në formë të lajo është le të themi. Tip të lajo kështu, po në fakt tendenca është drejt në më mirë një lule natyrale, që ti gjesh vendin ku ta përdorësh, sesa në këto gjërat artificiale që vërtet mund të ofrojnë për një moment iluzionin e natyrës, por në fakt është pak, do më dhe nuk është estetikisht e mirë, është më e preferushme një element originalit, original i natyrës. Më kujton ato vitet e para kur ndryshoi sistemi për gjithë me shqiptarët, që të gjithë njerëzit u turën drejt luleve artificiale dhe më pas u përsëri tek natyralia. Në fakt sot sepse zhvillimi i teknologjisë kuptohet sot ofrohen lule artificiale që janë të standardeve nga njëherë shumë cilësore, ndoshta jo siç kanë qenë dikur.
biles janë nga njëra që cilësore, sa që me vështirë ti kuptosh pa e prej kura janë reale, apo janë të fabrikuar, si me thënë. Po, realisht, përdorimi këtyre, për shumë mund të sugjerohet vetëm në ndonjë detaj, ose në një ambient pa dritë. Pra, që ke nevojë të japësh një, si më thënë, një prekje të natyrës, po ndërkohë e ke pa mundur të rrisësh një bimë naturale. Për diçka të vogë do ishte e preferuar, pra, ose vetëm në kënd të tillë, po në momentet, dhoma dite, dhoma ku ke mundësi të përdorësh elementin në natural, është më i preferuar elementi në natural. Të falenderoj në fakt për këshillat sot, Frida, sepse kuptova dhe u ndjeva shumë pranë kësaj bisede, duke qenë më konkret dhe për faktin që do të kemi ardhur në ndihmë shumë së kur gjithë shikuesve tan me ato çka ato vërtet kanë nevojë, duke hequr dorë nga ato kuadra, korniza, stilat standarde, por me elemente që ata i gjejnë që mund të përdorin dhe mund të shmangin. Faleminderit dhe punë të mbar. Faleminderit dhe juve. Miqtë e mi, ju falenderoj që ishit sot në nesh, presoj të keni pirë dhe ju një çaj ose një kafe duke ndjekur këtë bisedë. Do jemi përsëri bashkë, sigurisht gjithmonë në ndihmën tuaj, përsa i përket këtyre elementeve, por dhe elementeve të tjera.